Corect, Modeas. Të formimit të shoqatës për kuptimin e shqiptarëve të shkëmbullur nga trojet e vita. Ju jemi shumë mirënjohës për prezencën tuaj. Po ashtu, përshëndesim të gjithë shqiptarët kudo që janë. Tani, ftojmë kryetarin e shoqatës, zotri Jaja Luka, për të na dhënë një fjalë rasti. Mirëdita, ju faleminderit gjithë për prezencën e juaj. Faleminderit për shëndes institucionet e Kosovës që kanë gjithë kohë t'jenë së bashku me ne. Svi shoha. Nuk ju bënë për shtypje aplikimi i mbi 100.000 shqiptarë për t'ikë nga Kosovë. Asë nuk ju bënë për shtypje që vetë mujën e fundit i ka një 75 vjek për të cilët është dashtë me investu për të kry fakultetin dhe specializimin. Ne sot e kem patë rrugës të alarmojmë pak opinionin për shkak se ikja po vazhdan. Nëse kjo ikja vazhdan kështu, do të realizohen projektet antishqiptare nga Garashanini e Dete Akademia e Shkencave. Dhe duhet të me një gjo, ndoshta ne po flejmë ka pak, mirë po mos të harojmë. Serbia nuk është në gjumë. Mos të mendojmë që vetëm me blerjen e armëve po na kërcënon. Kërcënimi më i madh është largimi 100.000 njerëzve nga Kosova, me gjithë se shteti Gjerman e ka të limitizuar që për Kosovën i ka 5.000 lejë të punës. Mirë po, sa para paguhen për të apliku? Apo kanë bërë shqiptarët pare dhe nuk për ju interesën? Një penzion është 90 euro. Unë nuk e di si jetojnë njerëzit me 90 euro. Nuk po merëna me entin e statistikave të Kosovës, po mërëna me një dhënë të Eurostatit, me qenë se na jemi të prirë me ju besu të hujve më tjepër. Vetëm në 10 vjetëshin e fundit nga trojët shqiptare ka nikë mbi 1 milion e gjysë shqiptarë. Edhe 10 vjetë, nëse vazhdojnë këtë rend, nuk e di kush është ai politikan që mundet me hapë gojnë edhe me thonë jemi për bashkim kombëtar. Se s'ki me pas me këndë me bo bashkimit kombëtar. Sot, po juftojmë të gjithëve që të qëndrojmë në Kosovë. Këtu kemi le, këtu kemi vdekë shumë, e kemi pagu shumë shtrajt, jo na që jemi këtu, po lavdi atyre që ka dhonë jetën për këtë liri. Shumë punë janë bo për 32 vjetë të shëqatës, mirë po nuk mujmë u lavdu shumë se nuk e kemë arritë qëllimin, që edhe një ajon tjetë këtu, gjëjë perspektivë dhe shpresë. Një gabim shumë të malë e kemi bo me qenësë dhe vetë kam qenë pjesë të shumë qeverive, që në vitin 94, me nëse me kryu ministrinë për këthimin e shqiptarëve, ne jemi konë qasë zemër gjërë, e kemi kryu ministrinë për këthimin e sërë. Ju kemi maru shpia, vetëm të këthejen, dhe ata sot të tojnë që në Serbia 200.000 sërbë të cilë duhet të riadhësohen. Asë një herë në Kosovë nuk ka pasë mbi 200.000 sërbë, si mbas asë një registrimi. Sot në Kosovë janë mbi 100.000 sërbë, të cilët i kanë të gjithat të drejtat, edhe ma shumë se që duhet, si mbas antisarit, edhe prapë nuk e në të knaqëm. Pra ndej, ne duhet të duham njëri tjetërin pak ma shumë, mos të jemi shumë gjelëz me zvete, se vetëm të bashkuar ne mund t'i kundërvijemi të gjitha këtyre projekteve dhe përjetësisht memorien tonë duhet t'jen këto fotografi, se dikush mund edhe t'na kritikoj
pse pi shfaqim këto fotografi, mi po mos të harojmë largimin e shqiptarëve 99-ën, përpjekja e fundit e Miloševićit për një Kosovë pa shqiptarë. Fal luftës e UÇK-s dhe miqve tonë dhe intervenimit të NATO-s, ne sot jemi këtu, e gëzojmë lirinë dhe duhet të punojmë dhe mos të harojmë. Nëse harojmë të kaluarën, historia mund të na përsëritet. Nëse na përsëritet historia dhe një herë, nuk e di ku dhe ta kemi vendin. Por mos t'i lodhë se deformimet profesionale të politikanëve janë më fullë gjatë. Unë duhet mi falemderu spari gjitha ta që ka dhonë kontribut edhe në krijimin e shoqatës edhe në aktivitete. Fatkeqësisht që sot me ne një pjesë dërmuese e profesorëve të universitetit nuk janë më me ne, duke e njësë nga Pajazit Nushi, Esat Stavileci, Masari Zvanolli, e të tjertë të cilët mosha e ka bëtë vetën dhe i madhërish mi zëtë i ka dërku në atë botë. Mirë po kontributin e tyre nuk mujë me haru asë njëherë. Kështu që duhet t'i falemderoj edhe mërgjimtarët tonë, të cilët vetëm vitin e kaluar ka ndërguar në Kosovë remitanca mbi 1 miliard euro. Këto dërgesa duhet të kanalizohen në investime për familjarët dhe me subvencionime nga institucionet e Kosovës, për me hapë vendet e reja të punës që mos në ikë rinia. Po ju kërkoj folje, ndoshta e zgjatha pak, faleminderit shumë. Kjo ekspozitë mas mire të regon gjendin faktike, historinë tonë kombëtare, vujtet, pasukutimet, ato të mere që i ka bo Serbia, shihet këtu, dhe këtu që unë jem pjesë që të rritu dhirtë e kësaj shoqate, kemi punu dhe kemi angazhu me mujtë me ndalit për shpërngullin, për presjoni i Serbis ka po që shqiptarët mund të largu ka dhërët e vetëm, edhe manë hëndë me bo dhe këtë masakrët që përshijet, edhe këtu që urejt të i modizat që qashtë e komtare, puna jonë edhe në institucionet tona të mërët parasysh, nëllet shpërgullja, të kryon kushtë e rinjës për mu konsu, të ndërtojnë venin tonë, ndërtojnë tarë në tonë, se nuk i kemi punë në kësë. Me reagimin e të rive të asë të bëstë në përëndit. Vojtë, a keni ndoj mesajtë të diçka që doni me përqim në kodet të kësaj? Mesajim dhe tjetë apelojit të rinjia shqiptare të adunë avdhev në vetë për shpërgullin se ka resurse me metë gjallë, më bona Zvicër e Gjemoni, këtu e kemi tarmën, këtu e kemi mirësin, këtu e kemi komi, këtu duhet shërbem, punojmë edhe të dhejse për këtë të turim e këtë të dhejë. Aspekt. Ndhejt hoqë. Në sot përshkojmë të dhe dy jetorin e themelimit shëqatës. Ka të mëjtë shkurt vitit 90, kur Sërbët deshtën me Slavijë me gjithë shka qka ishte shqiptare në pej, qytetarët e pejës u qumë demonstrata edhe përgjakshme. Dhe arritëm që mos më ndryshu emnat e rrugëve e rrugës me tonë, që nga tërë fillum të këndërvijem projekte anti-shqiptare të cilët ishë programu qësh në vitin 1844, duke fillum nga Garashanin dhe Akademia Shkencave. Ne kemi përpilu këtu disa aktivitete, shëqotës, por edhe një pjesë të gjenocidit sërë, me qenë se dëvimi shqiptarës është ndalë për asim moment, paskësia maja madhe është që edhe sot, pas 32 vjetëve të punës tonë dhe të tjere, po lakon, mos thëmë, me qindra mija shqiptarë nga Kosovë. Po e ja vetëm një dëshmit e Eurostatë, se së përdu më marrë me jetin e statistikave të Kosovës. Në 10 vjetë që në fundit, nga trojët shqiptare ka një bi 1 milion e gjysë shqiptare.
Edhe dhe 10 vjetë, nuk e di kur do tjetë trojtë shqiptare dhe bashkimin kontor kur do të aboj. Se për të gojnë e kemi bashkimin kontor, mirë po, nëse 100.000 njerës për 2 muaj aplikojnë për viza pune, sepse qeveria Kosovës nuk e ka problem as naftën, as shtrejtimin e rrymës. Sepse s'ka kush me a vjedh as naftën, pas disa vite, pas me a pagu rrymën. Problemi kryesor është që të qëndrojmë Kosovë, sepse vetëm qëndrojës ato ka garantojnë që ne do të akzojmë këtë njeri në cilën ka pagu shumë njerës me gjak, me njerës edhe me shumë vite, por pandej duhet jemi pak ma si qëllë, mos meri vetëm me ato gjerët e cilat përna preokupojnë, sepse shtrejtimi rrymës për shumë qytetarët Kosovës dhe tjetë problematikë. Aferat e naftës jenë problematike. Mirë po, nuk duhet me thonë se kem ditë e kem ditë. Allah me të jetë 2 euro me ta qitë një kafe të kushet i pjesh. Këngimi i largimit të njerëve nga Kosova, për mu, nështë ta unë e jemë një prerën që 32 vjetë mu marë në këtë përë, është parësorë, sepse nëse ne nuk merim me këtë problem, ne do t'i realizojmë projektet antikshqiptare, të që Brilovici, ti më Andriqit e të tjere, se edhe të dhe të besë projektet e cilët vazhdim si deri të fotkoj ku nga kam në përzonë nga këtu me 1 milion shqiptare. Andre i kemi haru disa gjëra. Edhe kjo ekspozitë sot është për të mos haru. Përjetësisht duhet të jenë këto fotografi i memorien tonë. Kujtohemi që sot kemi mujtë në vetë poshte. Dhe kohë që mirë po falë lustë të sot që kësë edhe miqve tonë të cilët kanë intervenu që të ndalë një pastrim etnik një cili ka qenë për masa të pa para. Sot në ekzojmë njëri dhe duhet një falenderu të gjitha ta të cilët në kanë dimu që në asot tjeshtë. Por mos të harojmë se nëse harojmë historia në përsëritë. Nëse në përsëritë të dhe njëherë historia, nuk e besoj që NATO-ja do t'intervenoj ma për shkak në jemi. Jo që ishe i ri rëbet, po dhe të këtë mosh i rëbet. Vetëm ata kanë të kështë. Kemi urime këpërmjetori, urime që jemi gjavë. Po, jemi në rrë. Gjeneru, në ideali a je. Si në më fuor të kje, në si në gjera si, si i gjera, si në familja vetë. Mirë, po, në familja. Zoja, Hajde.
Я не знаю, что это такое.